Ditra të minu, nështë të tu janë barëca, është presioni që duhet të pojnë rrugë të primarë. Atëherë sigurisht është folur në këtë ditë hapet spitali i katërt Covid ku po vinë pacientët e parë, pacientët të cilët janë destinuar për COVID-4, janë kryesisht pacientë që vinë nga spitali COVID-1 dhe COVID-3, pacientët cilët janë në kushte më të përmirësuara nga ana klinike, por që kërkojnë një periudhë akoma monitorimi dhe ndjekjeje në procesin e tyre të rehabilitimit. Aktualisht, stafi mjekësor i përbërë nga mjekët, infermierët, laborantët, farmacistët është gati. Është një ekip më së miri trajnuar me eksperiencë dhe nga dy spitalet e tjera COVID-1 dhe COVID-2 plus staf shtesë. Sot gjendemi në spitalin COVID-4, i cili sapo ka pritur pacientët e parë. Tu ofrohet shërbim për të gjithë me të gjitha standardet bashkohore. Të gjitha dhomat janë të pajisura me oksigjen dhe me aparate me monitor për të monitoruar pa dhe ecurinë e pacientit në vazhdimësi. Nëse rastet do kemi përkeqësim të situatës klinike të pacientit, kemi dhe shërbimin e reanimacionit, i cili ofron trajtim më të specializuar. Unë quhem Aurora, jam infermiere të pranë COVID-4. Kam qenë mas që punoj në COVID dhe doja të thoja që hapja e spitalit COVID-4 është një lehtësim për ne, është edhe një shpresë për të gjithë pacientët që buajnë të virus. Dhe sot ne kemi nisur punën pranë këtij spitali me të gjitha mjetet të ndihmëse, me të gjitha kushtet për kastë të smurë, për të garantuar një shërbim sa më efikas për të smurë.